Edhe pse shtëpia më e famshme në Kosovë ka mbaruar prej muajsh, Xheneta Fetahu nuk ndalon së bëri bujë në media. Së fundmi, ajo ka qenë e ftuar në një emision ku ka vendosur të flasë hapur për marrëdhëniet e saj dhe për disa persona që kanë qenë në qendër të vëmendjes. Momenti që mori gjithë vëmendjen ishte kur u shfaqën fotot e Drilon Ramës, ndërsa Xheneta nuk u mendua dy herë. Ajo e grisi dhe e hodhi poshtë, duke mos lënë vend për dyshime. "Ky djali vdes pas meje", tha ajo me nota ironike, ndërsa tregoi raportin që kanë. Modelja nuk i kurseu komentet thumbuese. "Pse është boksier ky, nuk lejohet më të bëjë boks. Tipik çuni që në shtëpi thotë mamit se do të sjellë një gocë, por në prapaskenë më thërret mua", rrëfeu Xheneta me humor të hidhur. Edhe pse nuk shkoi deri në gjyq, ajo theksoi se ka fituar gjyqin e saj në mënyrë mediatike. "Lufta e vërtetë ka qenë me fakte dhe dëshmi. Unë kam qenë aktive dhe ai e ka ditur çdo hap që kam bërë", deklaroi ajo, duke sqaruar një herë e mirë situatën e saj me Drilon Ramën.